Raporti punës për vitin 2015 i qeverisë lokale të Ferizajt u diskutua me shumë kritika, akuza nga partitë e këtushme opozitare. Ishin përfaqësuesit e PDK-s, ata që nxorën në PA, që si pas tyre, kishin të bëjnë me shpenzime të parësyshme, me mos koordinim të vlerave të bugjetit në përprojekte të ndryshme, me shkelje ligjore dhe me keq përdorim të paras publike. Ndërsa pushtetarët, posaçërisht kryetari Muharrem Sfarça, të gjitha këto akuza i quajti të pabaza, duke u munduar t'i arsyetoj se cilën veç e veç. Për shpenzimin e paras publike që u bë gjatë vitit që lan pas, kuvendarët e Ferizajt diskutuan me orë të tëra, derisa në fund vota ishte ajo që vendosi pro këti dokumenti. Kuvendi sot pati edhe çështje të tjera. Ishte pikrisht marrëveshja katërpalëshe e cila u largua nga rendi ditës nga Komiteti për Politike Financa. Mirë po ajo sërish sot me propozimin e kryetarit u fut për të miratuar. Edhe këto, votat nuk munguan, pasi që shumica prej tyre, propozimin e Sfarçës e bën amen. Por edhe kjo pik nuk kaloi pa debat. Çështja e marrëveshjes Karitosit, apo marrëveshjes katërpalëshe, zoti kryetar, që ne i kemi kundërshtuar në Komitetin për Politike Financa, por natyrisht vazhdojmë ta kundërshtojmë ende tani, nuk është se ne po e refuzojmë një marrëveshje të tillë. Ne po e refuzojmë një formë të tillë të punës juaj. Vetëm po nxjerr mënyrë hipotetike, zoti kryetar. Çka nëse ky kuvend nuk do ta votojë këtë marrëveshje? A do të fuqizohet kjo marrëveshje? Jo. Sepse ajo marrëveshje është shkuar nga ministrat, cilët janë në nivelin qendror, nga kryetari i komunës dhe nuk ka asnjë lloj obligimi ligjor që ne si kuvend të marrim një vendim të tillë. Unë nuk më di kur ka qenë serioze, a marrëveshja më hershme ka qenë tamam çish duhet apo kja tash. Nuk ka qenë një praktikë e tillë që këto marrëveshje të nënshkruan në kuvend, të miratohen kuvend vërtet. Por në qovë se prapë tha dhe në diskutus maherë, në qovë se na nuk e votojmë këtë, a do shfuqizohet aja jo. Në qovë se nuk shfuqizohet, ose diska tjetër atër pëse na qëfar arsye kemë na me votu ato. Oshtë që sharake. Në Kosovë kam thonë komitet. Ekzistojnë dy nivele të qeverisës, niveli qendror, dy shkallës, edhe niveli lokal. Pra nga niveli lokal... Po mësumë me studijet. Po po. Po diri sa bje propozime për me mollë kësi ligjerata, ne dytë me mojtë. E mbroj vendimin e komitetit që ka votua që kjo marrëveshje mos dilet në kuvend, se nuk ka arsye. Mëse kryetari deri tash ka dhënë përgjegjësi personale, sepse është kryetari, është i pari i qeverisë, i cili është merituri, është përgjegjësi kryesor për shpendorit buxhetit, me një vendim tillë që na e morëm sot, me një aprovim tillë këtë shkarkohet. Thotë ju, kuvendi ka marrë një vendim tillë. Ne njoftim, ne aprovimi kuvendit, po më duket që na nuk kem të bon ndonjë shkelje, ku me di çfarë të ligjit, se shoshtu nuk e di ku është gjetë ato letë që na nuk kem drejt me aprovu një marrëveshje të kryetarit. Kryetari për punën e veti përgjigjet kuvendit. Prandaj, nëse ne autorizojmë, ai sigurisht se do të vazhdojmë me këtë punë. Nëse ne se autorizojmë, sigurisht se do të jetë pa vendimin e kuvendit dhe marrëveshja mund të jetë inekzistente. Ne nuk kemi arsye që të ratifikohet ose të nënshkruhet. Sikurse personalisht po thon për veti, të ketë ndikime negative në punën e matëtëshme të kësaj marrëveshje, votimi ose mos votimi, sinqerisht unë do ta votoj për. Mirë, po kjo nuk ka asnjë arsye që une ose ju mund ta pengojmë këtë marrëveshje, sepse është nënshkruar marrëveshjen me Karitasin, e dim gjithë se kemi përkrah edhe ne si kuvend, kështu që nuk e di pse ka nevojë. Kështu që mendimi jam pozitiv, ka qenë në atë komision që mos dilet në pikë rënë ditës dhe mbetet po ai vendim. E kryetari Ferizajt e pranoi që sjellja e kësaj marrëveshje për miratim në kuvend nuk do ta bëj vetëm atë për gjegjës të zbatimit. Sfarça tha se një ratifikim i tillë ka ndodhur edhe në komunën e Mitrovicës. Ka qenë plotësisht e arsyeshme që unë ta sjell këtë në kuvend për ratifikim të kësaj marrëveshje. Për shkak se asnjëherë asnjë marrëveshje bashkëpunimit nuk është sjell në kuvend, ndërkaq zhurmat më të mëdha për këto marrëveshje janë bërë pikërisht në këtë institucion. Dhe për ta eliminuar atë vlerësimin e mungesës së transparencës, unë e kam sjellë në kuvend. Edhe kërkoj që kjo të aprovohet. Në mënyrë që nesër
pas një ezitim, unë nuk dëshiroj që të kem asë një qështje dhe asë një problem, asë me auditorin e brendshëm dhe asë me auditorin e jashtëm, edhe asë me opozitën e cila shpesher dëshiroj të shfrytëzoj këto për përfitime politike. Dhe këto përfitime, po qofshin edhe materiale, ju përfitoni, s'ka problem, mu ishtë mi përfitu. Po keni me pritë shumë dhe i të vini këto me nënshkru. Por është qështje që unë kërkaj që këto të ratifikohen nga këtë kuvend dhe mës të bëhet një loje dëfisht në Komitetin për Politikë dhe Financa, sikur disa kem të drejt edhe kërkojmë që t'i shikojmë, dërka që disa që mund të nga trigojnë ose mund të nga kryojnë një trampolin ku mund të flasim kundër pushtetit, këto zë dhe t'i aprovojnë. Prandaj unë shiltarë të nderuar, ju lësë që këte ta fotni në rëndë të ditës dhe ta votoni, sepse është një praktikë që e njëjta marrëveshje është ratifikuar në kuvendin e Mitrovicës. Në këtë seans, pushteti e futi në rënd dite edhe ndihmën për shoqatat e dalë nga lufta UÇK-s. Kërkesë kjo e kamëshme e këshilltarëve komunal. Edhe pse ky vendim u miratua me shumicë votash, akuzat dhe kundrakuzat nuk munguan.